Të nderuar shikues, sot kemi zgjedhur të flasim për Këshillin Konsultativ për Komunitetet. Të ftuar në studion e programit të Mëngjesit kemi zotëri Zijush Ahmeti, zyrtar i lartë ligjor nga sekretariati i Këshillit Konsultativ për Komunitete. Mëngjesi, mirë se erdhe zotëri Ahmeti. Mëngjesi. Na dërgoni fillimisht pak për mandatin e Këshillit. Se cili është? Mandati i Këshillit Konsultativ për Komunitete është i përcaktuar në Kushtetutën e Republikës Kosovës dhe ligjit për mbrojtjen dhe promovimin e të drejtave të komuniteteve pjesëtarëve të tyre në Republikën e Kosovës, mandat i cili përfshin mundësinë e komuniteteve që për të zhvilluar një shkëmbim përhershëm me qeverinë, si dhe për të ofruar mundësinë komuniteteve që në fazat të hershme legislative të ofrojë pikpamjet dhe komentet e tyre në nismat legislative dhe politike të cilat ndërmiren apo përgatiten nga qeveria e Republikës Kosovës. Mirë, atëherë sa kohë bën që po funksionon Këshilli? Këshilli Konsultativ funksionon nga viti 2008. Mandati i anëtarëve të Këshillit Konsultativ është 2 vite, domethënë në çdo 2 vite organizohet procesi i përzgjedhjes anëtarëve të ri të Këshillit Konsultativ për Komunitete. Arsyeja kryesore që ju jeni të ftuar sot është edhe sepse ju kohëve të fundit keni shpallur një thirrje për partner të ri apo jo tek këtij këshilli. Na dërgoni pak se cili ka qenë ndoshta edhe qëllimi kryesor i gjithë kësaj. Sekretariati i Këshillit, duke u bazuar në statutin e Këshillit, i cili përcakton procedurat e aplikimit dhe të nominimit, në kohë ka bërë përgatitjet e duhura dhe ka bërë shpalljen e njoftimit publik. Gjithashtu ka bërë përgatitjet duke përfshi këto pakën e aplikimit si dhe listën e deklaratave të cilat duhet të plotësojnë të gjithë aplikuesit. Në këtë proces, i cili është shpallur më 4 qershor dhe ka përfunduar me 4 korrekt, kemi pranuar 98 aplikacione, 85 vijnë nga organizatat përfaqësuese të komuniteteve dhe 13 aplikacione nga kandidat individual të cilët pretendojnë për pozitën anëtarit në Këshill Konsultativ për Komunitete. Mirë. Do thotë gjithë procedura ka zgjatur 1 muaj, që është dashur të aplikojnë apo jo. Interesi si ka qenë interesime? Ky proces është i ndërtuar në afate, 1 mujor i parë ka qenë aplikimi, pastaj janë afate të tjera kur sekretariati pasi të ketë pranuar aplikacionet i shqyrton brenda 7 ditëve dhe ju jep mundësinë organizatave apo kandidatëve individual që brenda 7 ditëve të sjellin plotësimet. Krahasuar me 2 vite më parë, është shtuar numri i aplikacioneve, do të thotë dikun kemi më tepër 30 aplikacione që tregon për besueshmërinë në tërë këtë proces, si dhe interesimin e shtuar nga të gjitha komunitetet për të qenë anëtar në Këshillin Konsultativ, si dhe për të ofruar komunitetin pajtueshmëri me mandatin të cilin e ka ky këshill. A është dashur të kenë diçka parasysh, ndoshta ndonjë kriter, diçka që është dashur të plotësohet për aplikuesit? Gjithsesi, kriteret dhe kushtet janë të përcaktuara në statut. Çdo organizatë e cila aplikon duhet të plotësojë aplikacionin. Për organizatën duhet të plotësojë aplikacionin për kandidatët të cilët i propozon, duhet të plotësoj një listë të aktiviteteve të cilat e ka zhvilluar organizata në dobi të komunitetit, një deklaratë e cila tregon për reputacionin dhe marrëdhënien e mirë të cilën e gëzon organizata në komunitetin e saj që pretendon ta përfaqësojë, një deklaratë me cilën zotohet se do të respektojë kodin e mirësjelljes për organizatat përfaqësuese. Dhe si bëhet për zgjedhja pastaj? Pastaj është ashtu vazhdon procesi. Kur të ketë përfunduar apati plotësimit të dokumenteve nga organizatat, sekretariati përgatit seancat e nominimit me secilin komunitet ndaras dhe kandidatët të cilat marrin vota më tepër, varësisht nga sa janë të përfaqësuar. Për shembull, te komuniteti serb janë 5 anëtarë në Këshill, komuniteti bosnjak dhe turk ka nga 3 dhe 6 komunitete tjera përfaqësohen nga 2 anëtarë Këshill. Kandidatët të cilët marrin numrin vota më të mëdha nominohen nga organizatat dhe së fundmi anëtarët në Këshill emërohen nga presidenti i Republikës. Asnjë dokument nuk është planuar pas 4 korrigut apo jo? Diçka është mbyllur atë ditë, apo kam vazhduar pastaj? Si dhe hera e tjera, sekretariati bën përpjekjet maksimale që i tërë ky proces zhvillohet pajtueshmëri të plotë me procedurat cilat janë përcaktuar në statut, në mënyrë që të mos lejojmë keqpërdorimin apo manipulimin apo ndonjë ankesë, të gjitha aplikacionet janë pranuar cilat kanë ardhur deri me 4 korrekt.
Mirë, atëherë pas këtij aplikimi, më njëherë keni hyrë në procesin tjetër. Përzgjedhjes, po. Të brendshëm. Të brendshëm të organizimit seancave të nominimit, seancat nominimit quhen takimi i cili i të bën gjitha organizatat të cilat i kanë plotësu kushtet për caktuar në statut, si dhe kandidatët individual nga komuniteti aty ku kanë aplikuar. Dhe urojmë që të ecë proces në rregull pa ndonjë problem. Shpresojmë që ketë një mbarvajtje në këtë proces, si dhe herave të tjera, sepse që nga viti 2012 është radha 4 që organizohet, deri tani nuk kemi pasur asnjë ankesë apo asnjë paknaqësi që shfaqur në këtë proces, edhe përkundër që është paraparë dhe është i formuar edhe komisioni për ankesa, dhe nëse ndonjë organizatë apo ndonjë kandidat ka ndonjë ankesë këtë proces, ka mundësinë që brenda 48 orëve paraqes ankesën e cila do të shqyrtohet nga komisioni i formuar për ankesën. Dhe që mirët parasysh. Sigurisht që mirët parasysh. Nuk shkon kot. Ankesa aty varësisht se sa është bazuar apo ka fakte, por ankesa shkon vetëm në procesin e pranimit apo eliminimit të ndonjë organizate në proces, si dhe me rastin e votimit. Mirë, atëherë ju do të zgjedhni ose me anë të gjithë kësaj do të përcaktohen edhe anëtarëria apo jo të Këshillit? Mandati i përbërjes aktuale përfundon me 2 shtator. Ne mendojmë dikun deri në fund 10 ditësh parë të muajit gusht ta përfundojmë këtë proces me seancat e nominimit, të kemi përgatitur listën përfundimtare me anëtarët e zgjedhur apo të nominuar nga të gjitha organizatat dhe ja përgatisim presidentit për të emëruar anëtarët. Sa kam qenë numri atyre që do të pranohen në një farë forme, nëse mund të themi? Sepse interesimi ju thatë që nga vitin e vit është më i madh. Dhe jo të gjithë mund të jenë ndoshta pjesë. Është e vërtet dhe ky si proces mund ta quajmë një proces mini zgjedhor, vetëm që është e përcaktuar për dallim nga zgjedhjet, këtu është përcaktuar numri i votuesve. Komuniteti përfaqësohet me 5, 2 komunitete me 3 dhe 6 nga 2, janë 23 anëtarë që zgjidhen këtë proces. Procesin përfundimtar një anëtar në Këshillin e emëron presidenti dhe 3 na vijnë nga qeveria, gjithsej 27. Por në proces zgjedhor janë 23. Po mirë. Numër i konsiderueshëm. Numër i konsiderueshëm, i mjaftueshëm. I mjaftueshëm. Flasim atëherë për prioritetet kyçe që keni ju si Këshill. Këshilli ka rregulloren e punës së tij, gjithashtu Këshilli harton një plan vjetor të punës, duke u bazuar mandatin e harton edhe planin vjetor të punës. Këshilli mban mbledhje të rregullta mujore. Në kuadër të Këshillit funksionojnë dhe 5 grupe punuese, grupi punues për çështjet e arsimit, grupi punues për çështjet e kulturës, grupi punues për çështjet e gjumëve, grupi punues për çështjet sociale dhe të punësimit, si dhe grupi punues për legjislacion. Grupet punuese takohen sipas asaj kur vlerësojnë që kanë çështje për të trajtuar. Mendoj që Këshilli këto vitet e fundit ka ngritur edhe kapacitetet e veta edhe për kushtimin dhe është në përmbushje të mandatit të tij. Dhe urojmë që kështu të vazhdoj. Shpresojmë, besoj që edhe konkurenca do ta bëjë vetën dhe anëtarët e ri do të jenë edhe më të përkushtuar dhe të ofrojnë kontributin e vet për puthje të plot me mandatin, promovimin dhe mbrojtjen e drejtave të komuniteteve në Republikën e Kosovës. Po sa janë bashkëpunues komunitetet? Pastaj përkat komuniteteve dhe përfaqësuesve të tyre në Këshill, ata janë të gjithë që vinë nga sektori jo qeveritar, kanë një përvojë nga puna dhe angazhimi i tyre, e kuptojnë rëndësinë dhe bashkëpunimin me institucionet, gjithashtu mandati më parë siç e theksuam është shkëmbimi i përhershëm me qeverinë dhe është një bashkëpunim në rritje sipër se është kuptuar edhe nga institucionet roli dhe rëndësia e Këshillit, dhe sa herë që ftohen përfaqësues të institucioneve apo kur adresohen bëjmë ftesa përfaqësues të institucioneve, kemi përgjigje dhe një bashkëpunim i tillë çfarë po ka vazhduar tani, shpresoj që do gjejë edhe stëllimin edhe më të tjeshëm. Po nëse mund të na tregoni cili nga komunitetet qëndron më mirë apo më keq në këtë aspekt? Ne mund të flasim për aplikimin apo numrin e të cilët kanë konkuruar. Si duket, komuniteti bosnjak është sektori jo qeveritar i konsoliduar, kemi një numër më të madh të organizatave të cilat edhe vitet e mëhershme kanë aplikuar edhe këtë vit. Kemi një rritje dhe këtër, gjithashtu tek komuniteti sërb kemi dyfishim të numrit të aplikacioneve të organizatave që kanë ardhur, kemi nga komuniteti egjiptian, përgjithësi marr kemi rritje. Cili qëndron më mirë në këtë aspekt? Cili është numri më i madh? Më i madh është
numri i komunitetit bosnjak. Kanë aplikuar gjithsej 37 aplikacione, kemi 35 organizata jo qeveritare dhe 2 kandidati individual. Ka qenë gjithmonë bosnjakët ata me numrin më të madh? Bosnjakët kanë qenë, siç e thash edhe më parë, që ka një numër më të madh të organizatave të cilat aplikojnë. Si duket edhe konkurenca e bën të vetën. Natyrisht. Ju thatë që gjatë gjithë vitit të mbani mbledhje dhe organizime të ndryshme në mënyrë që të funksiononi më mirë si këshill. Çfarë pritet pas këtij procesi që falem derisa? Sigurisht, me konstituimin e përbërjes së re do zgjedhet kryesia e këshillit ku përbëhet nga kryesuesi dhe 2 zëvendësit. Prioritet pasaj me që him 3 mujor që në fundit përgatitja e planit vjetor për vitin e ardhshëm, i cili do të miratohet nga këshilli dhe bazuar në planin vjetor, këshilli do të vazhdojë punën e rregullt dhe të përhershëm të cilën e ka të përcaktuar mandatin e tij. Zotë Ahmeti, me qenë se jemi krejt në fund të kësaj bisede, çfarë duhet bëjnë ndoshta institucionet apo në përgjithësi edhe vetë individët në mënyrë që të funksionojë më mirë këshilli dhe aty ku ka ngecje ndoshta që të përmirësohet? Pyetje me vend, institucionet apo individët të cilët punojnë në kuadër të institucioneve duhet të jenë të vetëdijshëm për përgjegjësinë dhe mandatin e këshillit dhe në rastet kur ne ju drejtojmë kërkesa apo kur drejtojmë informacione të duhura apo kur i ftojmë në grupe punuese apo edhe në mbledhjet të këshillit të shpreh ngadishmërinë për të ofruar dhe për të qenë pranishëm gjithsesi dhe për të trajtuar çështjet të cilat adresohen nga Këshilli Konsultativ për Komunitetet. Zotë Ahmeti, ne ju falenderojmë shumë që ofruat gjitha këto këshilla dhe informacione në një farë forme për gjithë shikuesit e programit të mëngjesit. Ju dëshirojmë punë të mbarë dhe uroj që gjithçka si proces të ecë në mënyrën e drejtë. Faleminderit, shpresojmë që do ta përmbyllim me sukses edhe këtë proces dhe ju dëshirojmë punë të mbarë për bërjes së re të Këshillit. Faleminderit shumë. Të dashur miq, në vazhdim do të shkputemi për pak nga studio programit të mëngjesit, më pas do të kemi mundësi ta ndiqni edhe edicionin e dytë informativ. Qëndroni me ne.